Nyar... What? Kuku! Përshëndetje shqipesh, pra se që e mirë. Për sa të prap një vlog, amo kësa i radhe jena këthu në Kosovë. Edhe këtë vlog kina me bo jo një dit, amo në shumë dit. Dhe me thonë, sot kina me bo dishka, nesër dishka tjetër, mas nesër dishka tjetër. E kështo, për sot e kam plan me shku në komunën e Rahovecit, në fshatin Zatreq, aty është vendlinja ime, se shpesh unë pëtë një prej kajt jam, unë jë thëmi i Prizrenit, ama që është pak e komplikune, në fakt nuk ka heqe komplikune, unë kom lindë në Rahovec, në fshatin Zatreq, edhe në vitin 2008, kena dalë në Prizren. Është e thjesht, ama në koment aty pritoj me jo shkru, kështu që e thëmë është pak e komplikune, kështu që tash e dini prej kajt jam. Për këto ditë në Kosovë, kom vendos me marrë një kjerë me qera, se babës po i vynë ai kjerë tjetër, kështu që thash tamam i kerr, kështu që jam i lirë me shku ka dy. Shkoj ta kçyri mirësoni ja gati edhe po nisëm direkt. 2 hours later. Përsa na ide mo. Donc si pa jeni mirë. Ka dalë njëri. Ta va që to se na kalli dili. Edhe shkojmë. Provoni me pa tipin e makinës që tip gjerman. Si original. Originala, Renault gjerman dajo. V8 biturbo. Kryin puna. U kalë. Dëma. Në zjaba. Yeah. Yeah. Gang gang. Më së të në nëzirë, të në pistolet. Se, u në kom gjak, u në nëzirë. I shani me jam një në bicha. Flamuri ku që thë, e voj më ndhëmë, si sot më thë. I flamuri jam më shtë dhe flamuri jatë shtë kush. Më shumë se unë, pas fatë me nejtë me ty. Erdhëm njerëz, më në fund. Në pak të jenë dhe në tina. Ndokë të jenë dhe trët të kësë, dhe jenë për internet, as di shka. Ta është që të regaj një pamje shumë të fort. Nga të krejtë Kosova është jetë ndokët. Ka jugi, ma shumë. Edhe a i liqeni Radonicit e Peja Gjakova. Ej, se ta shesheni. A i një gati njerëz. Ja pra. Atje nuk dija vrejhet, zjam të tregu drejt, liqeni Radonicit, anë janë shtëpeja, Prizreni vjen ka kja ona kënej, më dhëtë me dalë ka ja ona tjetër e kësaj bazës. Njerëz nuk e keni idejnë qëfar ojrë i mirë këtë. Nëjse tash më dohë me jo marrë do pa mjetë forta me drenë. Njerëz nuk dashtë mu largu prej atyhit se këto antenat, zdi sa copa janë, ja upshin sinjalin dronit, kështu që nuk dasht mu largu, na përshkom tash pak ma larga në e. Dhe ju tregoj pak fshatin. Thank you.
Ashtan, që shfa dogat? Super. Ka njëri shfa ndjenja. So interesant. Njërës... What? Kuku! Zdia i lidhën ajo. Hajde typëm këto e një qizoj. De. Ka dal, këtë topa mal. So! Njërës, në kom në këtë farë platformën, se na dul një qenë poshtë, nëse i qenë është i koj shies, se i eru në shpijën tonë, pra. Kja shpija, është dhe kja pjesa kënaj, ta shmirësoni e filmen me drënë, se nuk shijet mirë. A dhe s'pagodzoj me shdruj poshtë prej qenit. Nejse, ma shkurton, këto jam rritë. Mirësana të kitohet atje që atje po është akon me në ndërinjën që jena pas rogë. Kjo është pija këtë paralukët e okon në dëkatë. Nejse, së pësë gjatë i shumë, këto kena jetu dhe në vitin 2004, nëse tani në 2004 në kena shku në Zvicër, në 2008 në kena dalë në Prezren, për ata që po më vejse një kajt jam i këtu vit. E të zdi me bërë këtë partë kësë ingën kështë. Ok, njerëzur, i këthëm Prezren, më një po që tash i kena kushtet pak ma mirë. A më prapë se prapë, ku të këtaj në nëzatreq, gjdo erë i kam do ndjenja të mirë, adhe në kujtojt fëmininja e kështë. Nej, se sëtë njerëz e kena plan me shku në i vartë mirushës, nuk e di a njene. Më zi, këm do këtë ka bo një videoklip atë. U kona jo ka nga... Matë se zezë, as di që që ka titlin. Sigurt, vështë i ke boroje. Nej, se s'ka rëndësi, tash përshkojmë me mërësonin të ujvara mirushës. Shëta ne e gati? Shkojmë njëri, është në marë që të qëndë. 2 hours later. Ok, njërë zardëm fshatin Lapçev, pra në këtë fshat është ujvara e mirushës. Nuk di pëse qëtë ujvara e mirushës, po është në Lapçev. Po nej, se s'ka rëndësi, tash përshkojmë me marë një pin tonë që bëna në këtë. Edhe përshkojmë të ujvara e mirushës. Njerëz, e murëm lindin, lindë përshëndetë. Përshëndetja Shqipe. Njerëz, lindin e një pionë, kë jetë në Firenze. Falma të e. Edhe është i masë si kalli. Edhe shumë djala është. Po në matë. Thank you.
Njerëz vanë janë super akumulo, e nëse dëri me këty, është ati një vanë një përsaqëm. Ta është dojna me shku me Djolindin, Djolindi artiste. Kype! Nej, se shkojmë! Ok, njerëz, rruga ta shumë pak e rrezikshme. I kemi një 10-15 minutë, ta më do këtë në kamë. A Djolind? Do. Na shta dhe mahta. Kira dhe hu. Le t'hupëm njeri, me rëndësi me dalë video fort. Qanin, a qinin. Ka ma sigurt. Ue, njerës farë pomje. Që në Skënderbegin atje. Me bacin Adem. Zdia po shijet mirë. Pomje janë super. Adelin Mafia. Nëse dhe një me këty, është një vend këtu. A më do të më rrugë se anë i gura të këpërrinë ata dhe djemë. Ajë, qipe jepi. Juhu! Ue, ka thyja. Juhu! Ue, ka thyja. Nice! Se marrë gacet kështë e këci! A dhonë kështë e këci që shto veç pak ma fart njeri! Nëjse njerës nëse dëni me orë në iherë në këtë vend, është në komunën e Malishevës në fshatin Lapqevë. Ujbara mirë u kështë. Vend super!